Pritme i dashur, pritme, do thuj ligje dhe në ko, kilometra dashurin s'mund aftojnë nëse do. Në nëmallin e verbuar, rullat syve s'do t'i sho. Mus më pyet, ku është ai? S'do të pyes, ku është ajo? Gjithë frikrat e botës leti shkrim në gotë me verë. Nëse nuk lindëm për njëri tjetrin, s'do jetojmë për të tjerë. Pritme i dashur, pritme, jo në ëndra, por në jetë. Në do vdesim prej mëkatit, dy etikja më e qetë.